Da? Dic. Armando. Ju lejova pra folët, po folët me zoti Basha. Po, zoti Basha, me gjithë respektin, ju nuk duhet flisni për listat hapura dhe të mbyllura, se ju jeni produkti më ekzemplar dhe i shkëlqyer listave të mbyllura, me qëra fjala. Për listat hapura mbeteni për të provuar, këtë do shohim, por nëse ka diçka që partia socialiste është e vendosur që ta garantoj, janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme dhe zgjedhjet më të mira që Shqipëria ka organizuar ndonjëherë. Me të gjithë ato element që ju përmendët, që nuk janë detyrimi dhe ultimatumi juaj, por janë detyra që ka lënë gjykata kushtetuese në një pjesë dhe detyra jonë si forca udhëheqëse në vend. Dhe nëse ka, besoj, një forcë, një grup apo njëri që ka frik nga gara e hapur, atë shikojeni për para pasyrës se nuk do i gjeni te Edi Rama dhe te Partia Socialiste. Faleminderit.